Emisioni Mirazh vjen edhe këtë premte në ekranin e televizionit të shtatë dhe ju sjell këto materiale. Ekskluzive, dasma e futbolistit Arber Zeneli dhe Dafinës. E tani unë i kum shkru e para, kë knaqet me qatë. Pse zgjodhi Nushi Fjolla Morinën për bashkëpunim. E si kletë që me mund më konë, vesh nashta që u konu i ftoftë, se për ndryshe, s'ka pos në e varë problemit e ta. Në rubrikën Kësë gjedhë, këtë javë përgjigjet Shota Baralio. Aj, ndash i rinë, ndash i bukur, ndash zhvillë, ndash që në ranë, ndash qka dush. As këtë javë nuk do të mungojnë mendimet e qytetarëve në rubrikën Vox Pop. Të gjitha këto i kuptonit të premtën prej orës 18:10.